Edhe në do të një keqar, e hajde me ma shpejt se të me shku të shtëpia. Kur njerëzit besoj. Hajde qyre. Unë po them që i kena bo 50 El Galacticos. Po, mirë e ki. Veç. Ragipi, man, na ka vërtetu që... Jo. In my heart and in my heart and go on. Ma thënë e scena ku ai fylli që është i teprum, atë kështu, kur ditë që zakonisht me tipa me Down syndrome i shtin qatë fyllin e Titanikut. Ah, ata që e bojnë fail. Po. Që e bojnë shikues të nderuar sponsori i ri. A si shkoj falas. Edhe ta kum ftofa, ta kum bo. Ja, unë e kum mush me ujë. Mos tani. Ah, pas ke? Po. Ja sot ujë po pi. I ki lonë sot që ta? Po, sot që ti kum lonën. Po pije ma shpejt. Me atë. unë shkoqë, se falë. E, veç i fshavorën. Sot që milion pak, më falë. Fleta e mesit, a shpejt a shkoqet? Shkoqe! Jo, shkoqe. Faleminderit. Ku je nga dhim, Po je ti ti boj? nga dhim seksi. Ti ti boj. S'po mbjen me i qatë shpesh në diskus ma Po, sa është po i- Sa po i, kur po ta shoh ty aty të jargovantën, Okej, man. Sot u ke puna për fetish. Hina pak, e bash pak, tu të prit ty. Po, Bile po. kesh të shkru me Rionin, më falë, se u desh me ta nojë. Puna ke për fetish. Ma që një inqëzim, një moderatorës a moderator, që e kish marrë pak gishta këtë komën gojë. Ama e kish E marrë, kom po. ama e kish marrë me një farë stili shumë të fortë, që dole atin si në nqim, ama jo si pervers, apo të qysh. Kështë e përboj, ajde na. E çka ka dallim, ka dallimi aty man? Po dallimi është që qysh peshet që aton. Peshet të kishe përboj, hajde, të përboj në përfore, ose a përboj që një me po ta thënë rroj. Mos po te pra rolin pak. Po me se e tash ti me lemenojnë e po ata që aty, thash nuk e kuptoj që të fetish me kum, s'është e jemi, apo den qysh. Se cili ka fetishin e vet, apo thosh çfarë s'është e jemi. Mi marr kom goja, Po. Ose po që si kom që ja thën njerëzve, mm. Fortë që ama mi dhon kom goja tjetër mua vet. Po as ata se kom provu kur, na është ata thën. Unë thash fetishi jem është pak as fuck. Shko te Xheva ose drita e mahallës, qysh than. E po thash thash mu as fuck i ma thën. Mi po dush me pas lojtar që lumë me të me çet sen. Tani tha, ja, me mas Qysh të që di. lum man që ta kthena? Po tash ngom. Tash edhe që merr me që merr pjesë atë fara hengin, apo qysh. Tani tha, ja, me ma se i vjen era, ne e këne, thash, fakt është, ama thash, nashta, është pak punë nostalgjie se hera e parë që kom pas kontakt me seks, u kon as fuck, apo të qysh. Po. E të tha, po vret ma që jetë 85 90 që ke që ta qysh. Pallite që do. Thash, okej. Atëherë që shtu u kon tregu, man. E tani Rallofo për qëta drita gjevat mahallën, apo qëta që thyshin kurvat e mahallës kanë qëllu gjithë, thash. Po, mirë po, qëto kurvat e mahallës gjithmonë e kanë pas botën pa rruman. A pe din ti, ha? Atë E loj pa koment. që atë gjithë kanë thonë hajde se se shë kërkosh. Që këtë ti ti që buri më? Po tash u kry, tash në rregull. Do të Për çdo ditë më herë. Që janë ishte nolë pra për ata. More mos këme kamerë në se më Jo, jo. Mos po folim pa djova çto. E çatë thosha pak, atë këti kanë kuj kështu kujdes vetë sa te bë tha fort. E çatë pak më pengon tani. Po ndoshta edhe s'kan dhe man, të s'e din. Është sikur që kanë kejt. S'pe di më të pengon. A ki mos ki, a ki po aty në ere kime përreth gugjës cicës? Po. S'të më thonë që janë kejt është. Edhe, ju kështu kime shumë. Po një 4 a 5 ama të gata, ato ti dhe mami ja bo kështu. Edhe tani, veç të ka dhimt edhe të ka rshit. Ani më po. Dhe shka rrojnë në kopë edhe... Kështu Ani një, kërësë në qafë me A, thuj. bo. Si punën, man, krak! A më kur e ngrishe, ço po e kemi atë kime, po e kërkotel tani. Se Si, që i thonë aty makarona, se qeron 17 emra i kanë. Makaron, bre. Fuqini. Ani, Fuqini janë ato Kur bën italian aty dush me thonë makaron. Oh! Makaron është. Na Se thoj më po. bune marak, sash ma mos folëm pa djova. Jo miro. Jo miro. E që kështë thonë, kur ta ngresh kimin, dhe vit bot rokotel edhe mo. Pata. O, kriman. Ja, unë e qashtu man ja thej. Ui. Që ty ja thej qafën, man, edhe tani e, e këshyre edhe ku, ku, qëfar. A ki që me këshyre. Ka të rej, ku ta ngrish në kimi pi unë. Jo, jo, pe cicës thuj ku te iki. A ki që me këshyre me u po i malë, ku. Gjithë. Gjithë. Që të Animo, animo, kur të hek, që të përmas, man, do ka shpina. Atë që, minze, minze i mërrin, tani e këshyre, familjen. Jo, që është më janë nisë, man, me, me grosh me kom. Jo, e kom, e kom qëto, man, kur, kur të këshyri diçka. Që që këshyri diçka? Film, dokumentar. Ne, podcast interesant, të Po! E, që shtu ma thani ka njerë hini, po tani e të proj, se unë kalla blak. Edhe i ranë, fuck, e fuck. Deri të më pijet, man, që i ven kejt. Edhe në mbohet bash pijet, si, si, si kur shkon të doktorët që tapin atë venin lokal. Atë. Si akupunktur. Po, që të ketë lokal më pijet që i ven. Edhe të nesër të më them. E që tu tani, thanë atë nasi, kurvat e mahallës, që thanë atë Dy që më do kësi në në shmim, ma me thonë kurvat e mahallës. Po ta kallzoj. Unë e ceka ma ndryshe, bro. Unë e ceka tash do me lexu që e ceka. E nxor pasha familjen. Shpo se do me lexu se e thash një fjalë shumë, shumë të mirë. Tash me mujt me gjetën, është problemi. Ç'tu djem? Qa boni jo, a? Qa kona i sena? Se ky, E, oj, nuk ku me. ky seniori po do të mi këshirat në telefon. Edhe, edhe, oh, ja që në tash. Ti bile, bile mirë, man, që frik bile i ki ato, kur t'ja nisni me shtit telefona si fotrolla që qelen, man, kështë klap. Është kujdesi, është nuk u kon, jon kon kurve, jon kon kujdesi mahallore të burrave të spaqir. Ç'të të kushruar? S'ku ka konë qaq llaf i madh, man. Pse be man? Kujdesi mahallore të burrave të spaqir. Të spaqir. Po dhe? Që të në fund po bo, në kejtë kështu Kosova që në fund po bosh i Shqipënisë. Kjo nuk është për të kesh, është për të karë. Ke... Kejtë ma thënë që kjo. Kush e ka thonë çdo? Një femë me man, një femë, unë ka se kom njoft, as kur një se kom pa mo, ama qysh e tha, do qysh më tokë që mos është asi make-up influencer, ka nuk e di. A make-up influencer ke. Po dhe se qashtu ke diçka si e lakt, si. Qysh be lakt. Po dhe flokt. Para adin që ja nisë aty me të bo grim, e qëtë njerë do të qëtu në faqe që do si majonez. Edhe thani nale se i bjen mend diçka interesante, dhe kthehet folje, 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 këtu majonezi tu i pik. Edhe thani tuk, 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 A, që shkipi. Ato që knojnë, a se ka nga Katy Perry, tu knu e tu ndreq, që ato ta thejmë atë shumë këtë. I kissed a girl, I like it. Edhe mi shkur bot, pi plakës bot. Pill. A kiti pill? Se e qita, e qita që të atë Arbenë, që pa të Arben, po. Arben, Arben Karmadhi. Oh, ti ti, po që shkon be? Mirë man, dhe përgjigj në onën, vazhdo, vazhdo. Se trepe ki që ta. Ani, që shtë kom më ti Ane, më Njeri ma i disinteresuar për protagonistin e tij të vetëm. Oh, man, për kolegën. Hajde. Dje që ta qova, se ta qova në diskurs, të e rrokën shtyllën me shuta, vëdim? Yyyy. Se që e djeke, nuk u konë sot djem. Po? Edhe shpesh dalë që aty të lujtë futboll se në vene, edhe të munduna me rrokë shtyllën. Edhe dje tani që hina në tripa, ta qova aty, a qova dove tjerëve, a hina bashkë në tripa, të thonë, edhe uuu, sa fort e ke bo, man. Nejse, ja futa që man, kur kur ja ku ku po një ëndër, e fitova Champions League-in ja qiva. Jo, e. Të shku Kosovë, ketë u thirën nga një. Atë të e thinë rrojma, atë kështu bash, njerëz të marrë, të më qafët, atë Ti të im në autobus atë, ja? po, man, Të atë, turrë. a, a nuk e di me cilën ekip e fitova. Atë aty si portier rezervë pile. Ti, a? Para më, deri në finale s'kum lujt hiç, e në finale ka thonë trajneri, ej, nga ti hin lojë sot. Edhe man kom mbrojt si gjaja, vëde kështu. Ej, që kjo, që kjo sen interesant që e qile. Si gjaji që kom mbrojtën. Edhe man e fitum Champions League man. Kur erdha në Kosovë man. As s'pete me kanës. Jo, që- S'ko jep interesant. Tu më kanë shtibe man në Kosovë me një special restoran. Paramendoj man. Vjen ai polici me burek. Paramendoj man. Paramendoj man. Tu më shtije. Në special restorane, a din asy, të festu me njerëz që si njohë. Rasimi me naj qosh të hongër. Edhe ku, ku na shtinën me një farë miniatur restoran. Restoran që kun du maket i vogël qështu. Ta manina që aty man, unë e kam klaustrofobi man. a din, E kam ngushticat, hiç si kam për marak. Edhe, ja që të sërrimi ja që nona dhe të la jashtë apet. Nëse man të e Qështu po sillni me kampiona? Po dhe në të marrë natën, çfarë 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 gjeste, ama i shkon sponsor vetë që janë, të shtë të shkon. A për shef, sa fell të hi ëndrrës man. A, që ty të... A, leqi. Sa fell. Miniatura restoran sponsor. Po. A i keni pas ndresa normal, marë? A i keni pas të vogla? A dhe ti që keni pas në restoran, që man sa fell. The Minions. Ku, Nice. ku, man. Tu pas ka përzi kablat keq, man. Të thy kejt në roje sen e vende, veç kur të më dol gjumi, man. U qova. 7 mëngjes. Tu do ke kreveti i madh. A dhe të thyn në roje kur u qova, të gjysh, aj, që në veç ëndërr ke. E që kjo është e pyetja, man. A të ndodh shpesh më çu për ëndrrës dhe më çu i dëshpërum? Ai... I rrallë, man. Amo. Se jam të pa, zakonisht jam të pa ëndra jo të mira, për që ata kur po qona, po them, uf, Amo që tash për shembull, që ëndrra kon seksi, man. A kupton që i kon dikush, man, të kanë të kanë të kanë pasi ue. Erkën në që kjo me miniatur pak, Ne, se ma aty tash puna përzita, tash aty leshi pak puna sponsorimit. Po po, edhe pile pile. Kupën e vogël. Edhe bile bile para mëne, aty, të, kur e festova Champions League në sene vene, e pa të grujnë aty, fmijtë, vllaznite, apo kur shkova me festu tani me bu party, shkova me këto një këtë me do njerëz të huja, për qysh. Kurva me. Po, po, të, për me me kurva e kështu se, aty e thënë rroj, a këtina u shry ke gruja, për shembull, hej, ko po vjen në shtëpi atë, edhe në ndër të një keqor, e hajde me ma shpejt se të me shku të shtëpia. Kampion, kampion, amo. Hej, atë, u bo mëngjes, ma, të e thënë rroj, që atë farë restorani miniatur, të... A sukses që që shtë. Ti do së të gërë që të të kofë. Aja të qima, no. Edhe kur ndal gjumi, man, dëshpërim total. Ja, s'kum po, po, kum po, kum po s'plot si dëshpërime, ama kohëve të fundit jem të vot këqija, ama që kur po qona, uf, mos i po që të galet e ondrës. Po, bash atë. I, Që e përmene, man, që të, të për që e rezerva, qa, qa karrierë kon. E, a, a din man një lojtar që qysh llogaritet në treg, a din që thojnë, Llogaritet, sa kupa i ka marrë? po, thojnë, po, po, veç, Kupa pa ka pak. ky e ka marrë botrorin, ky e fitu si botrorit, Po. Po be vlla çka po? Sen s'ka bo që atë veç ul ka lejt. A, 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 a merr që titull si si portieri i dytë, man? A, a, a ta hy vlerën që ki marrë botror pa e lujt asnjë sekond hiç. Hiç, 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 hiç. Hiç. Edhe bile ato, mas pare se kishin marrë hiç, po do të me mush ato. Kush e njeh Ulreich për shembull? Që thot të kallë të Bayernit që janë. Champions League win është. Jo ndo man, i kom të dojt nonës, man, është njëri i kallë mas Bayernit. E di, I ka vetëm. infektu E në di të familje. që se tipa janë që janë vetëm man. A din pi 20 vetëve që i njeh, një qëllon i Bayernit. I ki, ani më kur, a din apet Bayern e kuptoj man. Liverpool kuptoj, Juventus kuptoj, Milan kuptoj, Real kuptoj. A kur të vinë do Chelsea, luj kejt tani. E, po, ani man edhe kjo, për një, nuk ka histori si këta, ama gjithë ka liga o sill. Po Chelsea be man. Po Që Chelsea, man, sikur tash për shembull unë jam i E, adhus. dy mitave të knena ka histori. Ani pa pi dy mita të knena, a vden. Drogba. Ani mo kujtu më thonë tash, mësi më tash Newcastle tash. Kube, Po vjen be mas, ja nis me fitu, n- se di ja, më duket më se... City, Kube City man, a vden. E, City po. Po City njëjtë si Chelsea, man. Po po dhe Erdh, ku? Qysh erdh? Ama që kjo puna e portierit, a din, a llogarit me thonë, jo veç kjo portier s'është i mirë. Ja, ka fitu një botëror. A din gjithë Ter llogaritë që... Stegen, E, po... nëse është në Barcelona është po, portieri i parë. Mm. Ja, jo, veç Ulreich. A e po në jeri, man. A e po mas pari lojën Reali Bayerni. Në Bayerna? Po. Qërë man, dorën në zemër, s'këshyri më të futboll, mos është më teshën. Ama qaja loj, u konën, Ku që ka shku? Ku? po që si loja man, knash ato këshyr që si loja. E- E, s'po ka më që si loja. E qa po thu ti për që ato, jo, E sh, e, jo referi, jo, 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 Çka kjo. referi aty? Çka ke puna referit aty? Po, s'u kon për karton të kuq ajo. Cila? Po, Jo. Që Që edhe edhe Kamavinga që po të në? Chua Chouameninga. Chouameninga. A din Ancelotti kur e ka përzi Chouamenin me Kamavinga i ka bo i ka bo fi, i ka fuzionuar. Chouameninga. E kam bo Dragon Ballin. Me gishta. E, po dhe së dash me ja dhon të kuq. Po se ka dhon të kuq, të verdhë e ka dhon. Ai bile harroj që e ka një të verdhë. s'më Bile bon sa Kenja një punë, u e konjo, u e konjo, opa! Që ma loja kone fort. Neueri që ka me hongër qështu në herë, e kam ditën, hone do se gjithmonë shumë rrezikon që. Gjithmonë. Ki lojën për para, lojën e parë, shumë kam mbrojt fort, man. Në nëqëm s'ke kam. Në dytën. E, ka, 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 ka hongër. Ani mo, qatë farë goditjen e lirë që hangër, man. A po be man, a ke be dop që ajo, a ke be e mbrojtshme? Po, po thom që se ka shutu mirë, ky. Jo, be, man, e A, bish që pak, Arda bish- Güler që mu ka bo, man. Pse? Si që kujnë be njerëz në real fliqë me man. Pse be, Mu ka dok djali mirë i urt, ma pishpirik, ma mot, kishe unë po nervozona, kishe unë po shutoj man, shishet, tash- kishe... Tros be, halo, be, halo, dhëmë të tumlit i kisa, pa të qinonën, A di ku vret që ka, a di që ku vret që i ka dhëmë të tumlit? Ha, Kishi që ka ky prezidenti i Realit? Perezi që i ka dhonë dil jashtë. Po, Perezi mas por veç pak Arda del jashtë se s'ja përveç të se t'ja lej vogli. Ja, e tani ka Po, bu. man, sezona e dytë që s'em të marrë tituj. Edhe? Kjo Qërman, katastrofë. dorën zemër. Kur Tash ti thojnë këta, ku pi din Titi gjithë sene për Realin, Qërman- menojnë që jam me Realin. Jo, jam me Barcelonën, për që ata i di që sene. Reali dorën zemër pse si janë ekip kanë po kanë histori, kanë histori. Kanë pas Pepe në ekip, ka pasën Ramos në ekip, ka pasën Guti, kush e njeh alo Gutin e ka pas në ekip. Amo kur ekip ma antipatik se që thash kur s'kan pasë man. Gjithë be man kam pas. Rüdigeri, Rüdigeri, Vinicius. Okej. Që ta dy man janë të e bu mot. A dini, hiq be, hiq be. Qërë man. Edhe Carvajal. A hiq be s'ma don që ato. Mot. Qërë, po ti marr do shembuj. Xabi Alonso ti pe një. Po, Pika e lojtarit, sidomos në Liverpool kur u kon. Që aty se për tjera. Po. Po edhe në Bayern u kon i mirë. edhe në Bayern po. Në Real man. Ky në Liverpool a di çfarë njeri u kon. Po. Kur ka shkuar në Real që po them Reali i prish man lojtarët. A është është një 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 pjesë man Messi ka katër vetë e njek, ky ty i qinonën, po do e kemi humbur. Xabi Alonso. Po. Ma be burr se Si be qasi tipi. Si e be qasi. Ku po du më këtu të Reali që tho kanë histori e sene. A, a din për çka man nuk më pëlqen Reali edhe për çka e, e, e du Barcelonën. E, Reali Lëshoj, ishte detonim i mbrendshëm. Tash kur të shemë. si dinamite. E- Implodim ky ke. Që aty, e, mas pari, histori man nuk e kanë të paqtë. Po. I kanë marrë titujt e parë që i kanë marrë, man. Përse ekipi u kon i E kam mbretit. pa- E kam pos generalin. Po, ekipi u kon i mbretit, për që ata thirrën mbretërit. Jo, Ekipi, galaktikët. po edhe mbretërit, i thonë, di Königlichen. Po, ke, mo, unë e di që Jo, be galaktikët si janë. Po më rëban, ky thuj ky shpesh, ky shqip, ky i Kosovës, ky Andin Luka ja? Andi Luka, Galaktikët. Nëjse. Jo, mirë e ki më duket. El Galacticos. Po, mirë e ki. Veç, veç a thash fort ky. Çe? Thash. Veç e gjideli. Edhe një orë. El Galactico, edhe u kry. Shumë Spanish po të ingla, mirë, o. El Galactico. Edhe man, i kanë fitu që i kanë fitu. I kanë kërcnu. Është një, një, një moti, është... n- E, Nëse ti po fol për këtë njerë. Po, Hajde po, tash po ti- që aty, man. Pikur dhe man me në Barcelonë, man. Barcelona e mojnë men pej 2000-ta. Okej, Pej pej- kohës të Ronaldinhos. Pi Kluivertit e kënej. Bravo. Bravo, Kluivert, bravo. Pa, pa e, unë ja kom nis me kështu Barcelona, tani ka Ronaldinho. Po dhe pi Kluivertit Qashtu, e të po, nalë. po. Do me thonë, Patrick kush Kluivert. shikon Kluivert, kush shikon trener që atër Kluivert, jo, se di. jo. Trener Cruyff mos Cruyff mos u kon. Bravo. Ai që e kam shturi të fëllën kry. Çaj po. E para më ma, pi që atëherë të këshyti Barcelona, po. Po. Ama pi që atëherë ja ka nisë më bëtë interesant, se Po. Dyshysh që konë, nëse që atëherë më duket Barcelona konë të ra, kur e ka marrë kë Cruyff. Po po. Të ra për ligës, bile. A nuk e di atë. Më duket për për ligës, se konë të ra, e ka marrë Cruyff, tani hypën, hypën e morën këtë Patrick Kluivert, e sen e vene, e, veç e nisi me hypë në Barcelona. E pi që atëherë e përcjellë në Barcelona. Mirë, po në Barcelona e kom, e kom dashën si ekip, Mas parë që njëni kohë të gatë kanë lypë pa sponsor hiç. Edhe e kanë e kanë mbështet atë. Qashtu. Edhe kanë pas Dikur e kanë shti UNICEF-in, po, jo që kanë marrë para, po kanë dhonë. E tani e kanë luajtur edhe futbollin më atje man. Po Po të? Ç'tu kesh tu i thonë? Po fal. Rëni, fol, fol. E kanë luajtur futbollin begi begi tjeshëm që ja kanë vli me këshyrën. E tani më kur Ronaldinho, Messi, e thashëm thotë, më një kun. E prime-i këty me konën, Kur u shtye Guardiola, Messi kundër Ronaldos edhe Mourinho. Mourinhos. Që e kanë oni peshet fort lojnë. Edhe shumë tjera. Edhe shumë tjera. E që aty janë ato kulmet, mirë po, edhe Realin e kum dashtë në një kohë, sa u konë Zidane të të lujtën. Po. Po jo man, këta kanë pas gjithë kanë qëre, për çata që, që kështë thonë, kanë marrë tituj, qysh kanë marrë. Po. Si, si ta mesh në një, një bazë të forti, me fitu tituj në fillim me kërcënime me sene, me pas sponsor të fort, mos më të nalë parja kur, a din, është, është e, e pazakont mos me, mos me pas sukses. Tashti, e, kjo s'ka më të bëj që i ka marrë 5 Champions League ren në dokët, nëse si A4, nuk e di. Nuk e di, valla, nëse ka marrë. Ja kanë qi ropt. Ama, e, do në fillim i kanë që i kanë, man. Që të me meriti kanë marrë. Që të rejë Po po dhe ma, po apet bazën kur ta kish fals, a din që janë onën. Po dhe Barcelona më Po apet s'ka lidhje kjo, nuk po nuk po Bayern e kanë parë, po çysh tash. Ja man, si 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 Reali. O man, Reali gjithë e ka ekipin me lojtarët më të fortë në rruzull. Ti e din kohën që po thuti Zidani, kush u kon tjetër? U kon Figo, u kon Carlos, u kon Guti që dho. Ë Beckham. Beckham nëse po të ka pas non stop lëvizje ama ti gjithmonë gjithë brez pas brezi kanë shku lojtarët më të mirë, më të shtrejtë tani. Jo, kjo koha që po thotë Messi, që u kon Xavi Iniesta Messi. Çatëherë patën marr Kakan, Ronaldon, Kakan o man, Benzema. E plot tjerë, Xabi Alonso, e se se edhe s'po më kujtohet. Ama edhe kanë dështuar edhe më shumë lojtarë. Po që aty, që aty shumë shpesh që ja kanë ndodhur që në Real lojtar, ka më shumë lojtarë që janë prish në Real se sa që kanë nisë të para. Owen, se më shpesh, më Owen. Owen, ku një më i ka i ka lidhur që aty. Brad Pitti i futbollit. Po kom Brad Pitti i futbollit, nëse po. Por ka pa më Owen u duk si Brad Pitti. Nëse i në më tash të për ka Po, ana një, po s'ka lidhje, man, a të vesh herë, man, si qatë kështu është ja, po të folje, më, man. Po, ani, fal, fal, fal. Ty më në rënë, a që s'ka rëndësi, ajo nga, a ti që më ka rëndësi, diçka? Po, më se që nonës, unë alo, pa e kry pik, pa e kry lafin. Kry pikën. Ha, qysh të nxejnë çaj. Edhe kështu thonë që E, po, edhe Reali sa herë që ka fitu, man, këtë titull që i ka marrë. Kur, e, dhe qysh, nuk ka robën si për futboll të mirë, man, nuk është, adin, normal që ti vesh me fitore, mund me bo diçka dhe që ka matë men, kush ka fitu, u kry. Nuk thush për, për lojë të mirë. Se di, s'matë men për futboll të mirë. Atë ma, e ma men finale me Leverkusenin që e ka pasën. Po. A ma men golin e Zidanit? Po, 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 ma, po. Po mirë dhe goli i Zidanit, po. gol i kon i Zidanit. Po. Një krosim edhe a, fo, fort e ka rrok. Po, ma. Ja ka qino. Ama ti me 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 800 e di edhe kush kon portier but. Portieri i Leverkusenit. Po. Që dil kështu të ke penalla. Pa, bravo, çaj. Loj, çaj dil kështu të ke penalla. But E E, po, po, këtë gol i mirë, këtë në rregull, ama pe krosimit. Krosimi është seni, thjesht e rrok vollej se rrok. Qysh pi krosimit? Po dhe Carlos, jo, be, be, Carlos e ka krosu Zidanit. Ah, okej, më falë. Zidane e ka rrok vollej. Okej, okej, okej. E, ke në rregull kjo. Ama ti s'un e krahason ma një, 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 një prime time Barcelona me Xavi, Iniesta, Messi, kur man me, me 800 pasime, ta kanë shti topin, topin në gol ta kanë shti, nuk kanë po, shutu. Po, jo, topin ta kanë shti në gol me, me, me lojtar, këtë kanë një shut kanë ndosur aty. Po, e për që tha unë e tu Barcelona se kanë pas lojt mirë, o mos me fitu hiç man, nuk kanë fitu qaq, sa janë konë të fortë kanë fitu po, qaq. Po, ama ama mat men, man, ajo faza tiki taka është e, ajo kur s'ka ndodhur mo. Qas qasi kur s'ki pas mo. Edhe tash Barcelona është e fortë me qëta trit. Ama nuk e kanë 100% qatë farë mm, yeah. guxhavjen, yeah, animo yeah, yeah. Busquets ja ver kur hini. Shumë një farë fiskulture të killa. Leshët e ka ama pas. Ama ka bo, po. man, qaj menja nuk ta merr more. Ai veç me një hap, o man, ai ma shumë se një hap se ka bo. I ka ardhë topi një hap e ka bo, edhe ka prish krejt mesfushën e kundërshtarit. Iniesta Xavi, Messi, Ronaldinho, Puyol, Piqué. Piqué. Dani Alves, man. Tani, a din, që të kohën tani, ata që të thëshë, po... A mo kon loja e mirë, man. Po, po. Për që ata mu... Edhe, që ka pas bëjnë portieri, beja, që... Ai Valdezi. Valdezi, Valdezi. Victor Valdez. Victor Valdez. A dhe rysh dy, S'bo me harru, Turkin që i lujtë si këtë trak. Rysh dy. Se jena tu i lujt mas se kanë ditë që që ka që në thellin anë në futboll. A, po, më duket po. Na, na jena për me, për me na qu në për ato venat, jo? Të oa, sa o ta sa vencoj Farukin po, unë për teori. Me veti live, dikon a kina i pyetje për nga ndihmën, ai nuk thot Sen të kari, po. po. Jo, dhe shumë, shkoj me karë. Nga dhe më i forti. Po. E për që tha man që, edhe qëto vjetë e fundit, që ato 5 Champions League që i kanë marrë, s'pëdja janë konë 5, për futja. E, kenë rregull, man, kanë fitu që kanë fitu. S'po, s'po, s'po ja hupi. Amo nuk është që me thonë, a ta këshyri be qëtë qëtë skenë ose qëtë 5 minutë ose ta këshyri kitë lojë në YouTube. Ja, ja. Se u kon loja Po të kuptoj, kuptoj me dalin, edhe mirë e ki aty. Edhe nëse s'ka fitu Barcelona, qatë lojë që ka pru, ajo është historinë veti. Reali u kon eficient, nuk po. u kon jeshëm. Po. E ti të këshyr, për shembull Werder Bremeni e ka luajtur një një kohë një futboll shumë të jeshëm. E tani u përcjell këtë më shumë loja Werder Bremeni. Kloppi sa ka luajtur në Dortmund sa u kon trener një një kohë kur e ka pas prapën e ka pas një futboll shumë të jeshëm. Lojë tip çashtë. E, sidomos e di që më kujtohet me Stuttgart, e ka patën pas 4-4 ka përfundu fund. Edhe për vetin tash ti këta e, gazetarët, edhe çto do loja, atë na do. Tha e po të dhe lojë, po. Tha finale ke. Tha pse kena met barazim. Ti për lojë e fortë u kon, që edhe aton e ka kënaq, na bën qysh. Po de. E çto është që, që kjo është po mungon pak të futbollit. Që kjo është ma sporti. Që kjo, që kjo është sporti. E tash u bo shumë pare, apo qysh tash që ky Perez shkon poshtë dhe thotë që kena hup shumë pare përmes që sa që s'keni amo jeshia e futbollit për veti tash a kesh në asnjërin se du as Bayern as Realin se du. Amo loja u konën loçk. Kompani man, çfarë çka i ka bo Bayernit është e papërshkrueshme. Në qim është. Kompani është në qim. Shumë edhe në Bayernin kurse nuk dosh ama si vjet për Bayernin jam se çaj njeri pe pe para më ka ra trajner ku kon ekipin e kalume, ka ra në Ligë 2 man. Po. Në Ligë 2 ka ra. Edhe e kanë marrë. E kanë marrë Bayern. Edhe që janë ona. Është e lirë me fitu me Bayern, e s'është. Nuk ka, ama e Champions League me për shembull Parisin në Francë, kundër Realit për shembull me bu një sasi lojë mu kthy apet dy herë a tri herë i ron mbrapa mu kon apet mu kthy e. Këtë më thonë diçka më. Shumë, shumë lojto, shumë lojë, shumë kompani ka shtilu. Loja shumë e fortë, loja kon shumë interesant. Edhe është inshallah po them për futbollin e ardhshëm, ka më shpesh se loja. Që për shembull për çata kurse në kështu ligën italiane. Edhe Barça Atletico ka e fortë, man. Edhe ka e fortë. mujna me fortë, man, për, për, që tash edhe në Barcelona e referi, referi. Ama, janë të i bodo sene, man, po më lunë kejt, man. Edhe pse i kanë tash mjetet teknike. Qa kari po mirët vesh me qëtë varbe, man. Po që tash problemi, man. A din, vari po, ama pet referi vendos. A, që janë ona, ne le kejt, pro. Ai ashtu kështu. Po të le kejt, që po, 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 që po shem parë? Po të ti, nëse se ki për detyrë mi kallzu kur o gabim. Që janë rob. E, qëto po du me thonë që Barcelona ka bo lojtë mirë edhe gjithë ka me dasht. Edhe nëse bjen ben Ligë dytë, jo. që ato që e ka bo, asë një ekip tjetër, man. Kur në fazë nuk e ka pas qasi loje interesant që ti se din as ku a topi, as ku janë të shku, as qa të ndodhë. A ku e kanë ideje? Barcelona që to. Tash pa më parasysh, bo që është bot, ama Barcelona që to. Veç nëse bot një asi ekipit që, edhe pse me këtë president aktual me Barcelona nuk jam i kënaqur fort, se diqysh shumë edhe ai e ka kapur se mas pareve, se në vene. E ka drejtu ekipin, veç. E ka drejtu. Ma mirë se ai tjetri. Po, amo, Nëse edhe Fliki për shembull, po më pëlqen si trener, se e ka shti Barcelonën të para. Ama mbrojtja man katastrofë. Kur e kemi. Taktika e tij ai vet ka thonë. Taktika jem është në me që taktik mujna me dhon shumë golla, a mujna dhe me hongër. Ideja është me dhon më shumë se me hongër. A po që kjo? Që kjo gjithë nuk i Po tash dikon tash. Edhe nuk ka nuk nuk mahet ma mbrojtja me 18 vjeçar, mos ja qenë. S'mahet. Edhe S'mahet fakt është se vjen një si. Se i hinëm fellit koxha. Po. Amo ndosht. Ti koxha më ndërprej mua, më ty jo, faleminderit shumë. Jo sa ndërprejta. Mos ja qenonën, e ki marrë çto shprehi. S'ka lidhje çaj të fol ti, po, të ani, e, unë ka unë ka rënë sy. Ha. A do të ka sy? Hajde. Ej, po man. Çka më ka rënë sy? Çka më ke? Ej, a të ka rënë sy? Jo, për me tash. Hajde. Ti kur këshyr rrjetet sociale man. Kur është ai momenti që e shef shef diçka në internet dhe thu, ok, për sot po llubu, dhe që thu, oh, që kjo tash të jas. Po, që më në rënë më rënë men një. Bile kum dash me ta qu, me thonë si, si, si ide për parodi shumë interesant. Është një farë, një farë, një farë gjermoni, ma një farë shkongli, atë që i bin flokët. Ama apet munon mi majt, a din që i zgatën Oh, pi kajt, po. Pi për mos i zgatën dhe për para. Edhe do farë syza, edhe gjithë e kanë një farë kamere të karit, a din, kitë trubullt. Mut, kejt. Mut. Ma zizë që kjo. Edhe pe thirri, në ku met me qaj shoki ta thirri, ta pe thirri, man, e shku, e një një telefon. Klik, klik. Edhe ai shoki. E pse më po më thirr çtu jam? Edhe këta pe drejton telefonin ka ai. Oh, që ku ku ka? E se pas na po. Ase fora. Ej, po bëna i garë se ideja, ideja e këtina ke. Tham hajde e bëjna qështu. Ta penali. E që tu tani unë e thëm, ja bëj iPhone-it të klang, Natën e mirë, se sot të të prue. Ose njëri qështu, jam mos kosha gabim që ata të njëjtit man. Ja tjerë, tjerë kanë ata. Kështu mas mas lizë më ke mu mshef edhe i thot njëri njërit në rrugë. Hej, sa është ora be? Ai tapi thotë, që ka 15 43. Prank që kamera, e di sa është ora, veç prank që në kamera. Edhe jet, të Çakari burë, edhe he, Ku o prank i rëpë qifshe që me të nxirë ta që rrypin. prankin unë. Bile, lë ma mirë ja qenë unë, me të qishe. Se s'ke kjo foro, mut. E ti me çka më ja bën Me off? zak, po, që kjo është, më. Që të, që të farë, kishe fore pëlqej. Tash më, janë të ndalë do muta, penon, Gjermanisë do të sklepca, Ta lahuna. të, a sa lahuna për manë, se di çfarë me thonë aty be. Qesin kanunin e për qytet aty thonë, ej, a di çka, unë jam sot që tu, edhe, kush do me ardh? Ai për, Genzioze! ai për mas me të bo scena se, të bo boks, atë kështu, fa, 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 fa. O, mut është man, a vjen, kush do një, hajde që tu. Ama di kur e qesin atë, kur janë shpe, me që Jo, sikur, jo sikur ferrën në qimu ka alzu atë me dalë të grandi, a të qysh. Veç skip. Edhe me pritën. Jo si ferro, se ferro në qim. A e prit që aty. Ama ata e kanë inqizu, e tani kur kanë shku shpe, e kanë qitë. Edhe, e, ku këtë be? E që aty të ma të një pas, klik. Tash e man, që thash edhe javën e kalume, puna e rrjeteve sociale, man. Atin, o kryve mo, atin, du të me di kur o boll, mo. S'pe di tash, s'po di as ma shka po do me qitë, mo, që me thonë me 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 interesant. Kush? Rrjetet sociale, mo. Qa më me dalë që me më thonë, ue, që se prita, se që, ue, që kjo, që kjo, këtë senet i ki po, më që mo. Po, qëra man. Pi vrasjes deri te pikturat më të forta që ekzistojnë, apo qysh. Po be man, po kit në varë çka këshyr. Kit në varë çfarë interesa. Po, mo, po më apo ta then hala që është sikur që thuj para dy vjetëve as po ta them. mo. Çka po më? Ah, okay, to është ndroloja këtu. Ë Po s'po di ç'a më thonë, ma jam nashta njëri i gabum se unë tash pe kësaj edhe pak aty po në varë se po do të më këshyr me gjetë naj sen, me po naj sen. Ë unë tash ti them është u bë më interesant. Se që që u bë? Besim Dina me çfarë po. Besim Dina, E ka punën. ai nuk e çot krojnë këtu me qillit, Po po ja. e çet gishtin utër. Ai e qellit gishtin. E unë tash ma them ma shumë se e shoh me një sy tjetër, për çfarë? Ama po mirë e ki. Jo be man apet po menoj që ja jon do të fort man. Që po dalin kështu tri me çto rejbenat man, lojtën që janë të bo njerëz. Po be mana më vatë se të janë. Ka, edhe jon do Shpesh man. janë aktruar. Ja man, vish pak, para se me vazhdu qëto. E, se më ka ronë men një ditë. Unë menoj që kogja sen i fort puna e internetit dhe rrjeteve sociale. Sepse, e, kur s'ka pas, ma kur kena këshy televizor, ti i ki po, veç në televizor i ki po ata që janë humorista për ty, ose që kanë humor, ose që qëti me kesh, ose edhe do një jetë private që i ki njoft, jo një djali hallës, jo një i kujshive atë, jo shumë hajgarëgji, si të formu, si ta që i gojnë mu më kesh. Ma, ma, Po, ron për toke. E jo do që si, ma shumë s'ke njoft, man. Po. Ti nuk e njoft. Që tash ti, man, në kohën e internetit, ti veç në komente ka njerë me hi, man, thu qia be nonën. Fakt është, fakt. Çfa, a dhe, sa njeri pas ka humor ekstrem të fort mrena që ti s'ki mujt me ditë. Ose i lejt komente, po sa njeri tash atë janë nis veç e bën një reel. Reel një, TJ Blunt, i lirës. Let's go. Nota janë nis. Nisa, se do në shtëpi, tan, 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 tan. E, që aty pe, e, po menoj që është sen interesant ma se ki, edhe te e pasuron humorin, tu po sa shumë njerëz tjerë. Humor pas kanë. Po, amo po mendoj që para dy vjetë e ke pastru shumë më shumë se sa që tash. Se, a di a di që shumë shumë madhe pak puna e rrjeteve sociale. Si ka si loja për man, që- asi open world loja që janë që ja qet fundin, si Assassin's Creed për shembull ose mm -hmm. GTA-n, ja qet fundin, s'ki çka bën më thu, aty çka, hajde po unë na pi motorët me këcy pi një banesës, banesë tjetër se Me gjetë me se me Po. gjetë, atë, se s'është të thy më, atë ti pe lun lojën Mi ka hala. përcy ata hekra që s'mi ka përcy. Po bravo, Se te që aty është toka. Je nis me bo se sene pa lidhje se s'e di më çfarë me bo mo. A ç'është është më çu pak mallin e ty me rrjetet sociale. Ja, nuk menoj ashtu. Ja, s... Në vo... Nashta nëse një e këshyr non stop, edhe ai gjithë e bën njëjtë, dikur thu. Nuk është të do diçka pëlqen Po. shumë, atë pa, para dy vjetë më thonë, "Ue, çka fort ke bën gjysh." Është njoni man Jimmy Wanda. Gjithë e në fillim edhe një farë Gjermani është. E thot që në fillim edhe që me Ray Ban, a shkon nëpër marketa, nëpër tripa, i doli me do sene man që des të kesh. Ke një farë si turk, as di që ke i vjetër, mi gjithë fol ka i. Ama kjo unë e kemi bu muhabete, tha hajde ti paguje, u bënën shok man. Kur për mas tënve tu prit një dy qika, e, po më duket ky turki tha din që qëre qika për ty. A din kështë njoftoj, a din je i ri e sene. E ky djali, ky gjermani më thot, jo tha se janë treja, edhe i thojnë Jung. E re i bjen Jung. Edhe ky thot, jo sa din janë Jung. Ky nalti kështu, ah, Junge. Edhe man, nuk e ka gabim, se në ditë zotit, që janë anën, së pëtime që këshyri, ah, Junge. Nashta Jo, me jo, që janë Junge. s'pe di. Nuk o djalë, tha, jo Junge, Jung, Jung, treja, është treja. jo. E ma thej se e, qasti man ke, ai dy lafës në një lidhë ke man, amo çfarë të këthuj me kry. Po cilën e Ah, kishe, ju. ja kishe preferu ti që tash dikujt që më thonë, e kishe në se çka e the. Gjermana? Po të Po, se di jolla, kështu internacional si jam hiq, hiq se një kërkon. Do Gjermana aty këtu i një. Ky Barry Hammerschmidt ma then. Si është bëj herë është? Ky Zezaki me trup të fortë që i bën do skeqe. Ah, po më mirë e Që ai është i fortë. Po. E, janë edhe një grup tjetër, një 2-3 djem. Si përzim janë gjermanë Pili, këtu. mos ta harrojmë. A? Edhe Pilia, Pelea, që i thonë atina, ata dy zezakt. Që pa të përmë mes më tjerë. Ata, Ah. Kai and Pili, që Po. po. Po, ama nëse këta influencers janë. Nëse, se në influencer, amo, për shembull mua thënë me kështu të humoret e vjetra pet. Qa, qysh jo, man, aty kënë këtë pa Që pa filtrume. emri ky aktori që ka dekë që po bëhet vrasje, ky Çka po vjen vrasje? Calvin Klein, që po që pa emri më no. Po. Calvin Klein. A po din? Jo, man. Calvin Klein break bojnë. Po be man, Që ka bo vetë vrasje. ky be që ka Këngëtara? Ha? Këngëtara? Jo be o kon aktor, ky be që pat bo këtë filmin Mrs. Doubtfire. A që pat lujtin atë nenin. Jo, kur njës me disha. Aktori, ma të njeve, ma që ta pata qu që ta luj ke qorën e kështu. Jo, vëlloj, man, i sotë më. Ne, se futë be no, s'pe di edhe që e pata rrua. Ai ka bo vetë vrasje, po. E u kon shumë humorist i fortë, dhe shumë aktor i fortë, u kon, edhe tani kur ka do, u kon sikur Kate emra kon ka do pi kresë ata. Që ka pas emrin këtë që ka bo The Mask, di maske? Jim Carrey. Jim Carrey. E u kon qatë koni Jim Carrey. Po. Jo, sot shumë a kopiq. Nejse, qaj u kon aktor i fortë, tash më del, po më dojë shumë si reels, e që kur ka dalë për si far late night show, se se në vene, edhe ka bo një humor, ma që tash nuk guxon mi qino me bo se si humor. Po dhe, për që ata senet e vjetra, kita Ta thej thejnë. ma shumë. O, kita E thejnë se. që ata ta pa ta preferue, si parë që po të lafin, Scrubs me këshyra pet. Ama ti po du trejat me këshyrë. Trejat, ma. Vjetrat që ka pak, Po. ka pak i mut, amo edhe trejat i kanë bu shumë afër që saj të vjetrës, tepër afër. Okej. Edhe janë të lujtë kohë që më që të voknes kështu. Mu për veti shumë, po më Po, shtin, kry man kjo, be. nostalgji. Që kjo është që po thu, që i dolë që është? Voknes, për shembull. Heci. S'ka ma, s'është e marrë kur më serios. Jo, jo, Pakica jo, është. jo. Nuk bën më hongër me pakica, man. Ja, mirë. Unë që ata i urrej influencerat ose youtuberat që janë të mëdhaj, man, edhe han me 0.02% komente negative. Mos ja qebe robt, mos ja qe robt, edhe. Qa po jav tesh edhe këtyve që jav then. Mos jav tesh. Këta janë... Vazhdo ti li, mos u mos u mos u merr me këto. E, a për Jim Carrey man, ço be puna? Ço diçka puna tina? Jo ka do një klona, një një një. Një e ka lujtën, e ka lujt Jim Carrey, është një farë një, një farë tipe që A ka shku në për, në për emisione për këto, a? Po mas, po maskoj ke qaq fort që s'po vrekin një. Edhe ne pas ka Ua. një Jim Carrey, edhe tani një kejt njerëz të thonë ku që pas ka ndohur me Jim Carrey, ku ka aje, pas ka bo botox e thash më tho, a faktikisht si shkon Jim Carrey. Puna e Jim Carrey, man. Puna e Jim Carrey është që ai shumë u, u kthy pi Hollywoodit e mas. Edhe diqysh sikur me ditë diçka për unë. Jo. bre. Sikur mu, me ditën se puna, për shembull, si Jeffrey Epstein. Oh, mos luj koç edhe kjo aty, ja, gara, qa se jo. Jo, tu i kundërshtu që ta pi fillimi. Ah. A di kur konje te Jimmy Kimmel, e pa thonë një diçka, i bëj këtë gjeste, dhe thëke, te din për çka e kam fjalën. Edhe ja çet këtë që je tu e ditë shumë mirë. Po shumë mirë ti je tu e ditë çka o fjala. E kam respekt për Jim Carrey man. Edhe kur e ka pas atë prime vet e ka bu ato sene që ka dash keq, Shpej ka ato fytyra, ato fytyra. Për shembull Ace Ventura, është film kapak be man. Alo çana ato kesh me këshyr, çfarë thonë? Me Ta kash. then, qaj me, me, me fytyrë. The qaj. Mask që o konën, ajo ko film kapak be man, o kon, asaj kohë është shumë përpara o kon man, edhe me efekte, të ne patën qitë The Mask dyshin, po mot o kon man. Oh, so, sa po ble. Jo, jo, po se kështu. A sosh me këto, a? Jo, man, e kanë marrë ja këto, muti, Oj, muti, oj, është, oj, edhe oj, është një oj. pi vazhdimi më të këqija që ekzistojnë është The Mask dyshi. Ai aktori për dikun e kanë e kanë gjujt po drum, mo, atë mo, hiç më s'ka me dal mo. Edhe, edhe, edhe boj ka nishi. Dyshi po më nëse. Hej, se më paska, më paska me qëtu e paska shnu më herët, se s'do me ndërprej, e, për era bëthës që thonë. E, veç, neve, jo era, jo qera, që thëshë diçka me lemonojnë. Po. Ragipi, man, na ka vërtetu që... Jo, jo. Amo, o pyetja ma të O të Ragipi. morë era shpirt. Jo, jo. A u kon, a u kon lezetaf që aty, a ka thonë, a e mos a dhi tripin që ta shte. Ja, man, o konë, që me thonë, A u kon, o kon haj në serioz? seks o konë. A u kon serioz aty? a? Jo, mora farti. Se të qysh, A, e di, a, ne, ne, më shukë ditë. Hajde, hajde, krym punë. Kju. Se më jam shumë i ndishëm ndaj ernave. Pak me bo më ardhi e ndërprej këtë ja qiro, pa pe qysh u krya punë. Muj me pa gjithçka, amo erna si të nima në kryte one. Qysh man ti po thu, edhe atë, kush, kush ke për ty, njëshi njësha? Femën? Po, Normal, në rend po në gruja, po në vend dytë, po thonë. e, bravo, falë, më pëshova qëto. E në rend dytë, man, është kjo e Më veç mos ma merr. Barbin që ka lytë. Ma be. Pse be, man? Sa është e jemi është ajo. Ja, ma që do. Margot Robbie. Ajo Se është ma e dorën jemi. zemër. Të Wolf of Wall Street atë filmi kur pa dalë cëllak. Kur Su, s'ma ka kombe qu- cullak, man? Kombe ma cëllak. Në scenë të dera që të që të. O ma, kur, Ajo që del mu me hin banjë, me Ku- me jargon me kur, kur asnjëherë s'ma ka qu në film që Mos ashtu. ja qebe nonën. Ko, Qa? shumë man. Ku, nejse, nejse, ti e... A, unë, se qenon të Ma nani, ke në rregull. A, apo që i vizloj këtë trupi veç. Okej. E tash ti, po të vje puna, hipotetikisht, peshenaj onë të një natë. Po ki punë me thë. Po, E man, atë ketë fort. po, 20 minuta i keni bo. Par me no. po. Ondër dhe ondër, sa jo. Mos më konë ondër. si 5 shku, minuta këtu, Po. po. Ketë fort man edhe në fund për një varere edhe Elena. Ja, ta jo, jo. Te Margot Robbie. Që ashtu punë të Ragipi, man. Sa i ka thonë, jo, Nëse jo. se ko Margot Robbie, më, në, që... Për to, po. Kjo është ketë punë që Po thua. perceptimi, po, që i merr senet. Çështje shijesh, man. Për to nashta punë edhe në gjmije pak, jo, o, ja, që shiva, no. Unë më thonë një emën të madh. Ani pse edhe, edhe, jo, tash ti ti që po kesh, po bën alo ma keq. Që kështë, në gjmije pagarusha pe, va, e Në normal. jam Irma Libohova, nëse. Ani s'ka lidhje ma, është në çme me thonë që s'është të kone mirë. Kush? Në gjmije pagarusha dhe? Qa ka lidhje në këtë rast me marr në gjmije pagarusha shembull, haj. Për rahmet Likën, Zoti në xhenet shpirtin, faleminderit gjithçka që ka bo për këtë gjuhë dhe për këtë popull. Që man. Po jo, jo, hajde, hajde, kallzom ku o problemi që e mora si shembull, se pahiri ke, apo që po du ja, që e Që man. Aja murgesh nuk u konë. Po nuk po murgesh, po tash të qysh dush me kategorizu gratë, apo qysh. Po, I ki ato pillat, Po. i, ki ato milfat, i ki ato oh, e jeshme, i ki ato gratë e mira, e tani vinë ato far, një gjmi e pagarusha, apo të qysh, tash ti. Ja, te ja qive nonën që tash. Te ja, e ki po në grupun e ri. Potet edhe. Ti mos e këshër ka fundi që ju batë Do më thonë, do më thonë, a me pas orë dhjera ti kishë vazhdua, qysh. Me në gjmirë, ha? Po. A përgjithësi po. Me gjminë. Jo, jo, unë, unë s'thash ti tha, për erën Çka, çka, thash, po, a ne mo, t'ja po thue, me, me, me në gjminë e kisha vazhdu. Unë e përgjithësi e kisha vazhdu, për që ata po thëm. Ah, në gjminë është në gjminë, a? Jo, jo, atë. Ja, me ma, s'pe di. A, kur ti ishte në nxehtë, veç pak. E, Ah, man, ti ti bëj çto nivelin i me... Çka ki pe ti? Ti man një tipiko njeri që i ke senet edhe i vesh. Ti je, për ty që kjo fjalë u dalë. Bash që si, po mos i i thelli që tash ti. A, sa i kena punë? E kena 15 minuta. Edhe 15? Po. Mos i ke kështu gabim, man. Po, e Kur njerëzit besoj. Hajde qyre? Unë po them që i kena bo e, 57 minuta. Unë po them 45. Ti e ke këshyr. Sa i pas? Po po dallë, unë të ushti me ty. Ketë lopë. 46. Më ka dokë që e kemi fol gat për futboll. No, po futboll, e ke qinonën sot. Po qa kem, qa, qa ke tema që? Edhe këtë tema, man, Edhe t'ja qova ko dinga, bame. mu, mu të shukjerët e rrethi. Na? A dhe, që e kom pas mërzitë shqiptar gjithmonë, Hmm. që e llogarit që shoferllake, apo të nalet kirë në herë, apo, apo e përgllat në herë. A, të shok, a, a. Qa ka, e me man, a, Po i presh të tik me koma në herë, apo të qysh edhe të qukët. Edhe si qukët, edhe A, për këfaqile ki fjonë, ja, po, valla, man. Ja, ja. Shumë- Dobësi është. Shumë dobësi, man. Mos më hape bothë, man. Pse, A, shumë dobësi. Pse po fol pa lidhje çto? Pse po foli? Pse kishëm ka ndodhur mua tash më thonë pse po fola? Po i ri jam kon. Po jo be man se kam po fjalën për atë, po mu me veti koma. Po sti. Ko që besosh me ti koma një pika qillës. Në shtu ka krupe, man, e ke që komët e Ah, okay, ashtu po. A ne ata nëse do os kur qëlloj ka para kafiqe aty, a çka, çka, hajde, apo igrante pra, ma çka, në Çu, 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 çu. Shumë ja kom pas mërzit çto man. Tu tu shqiptare, të nalë mos mos po të nalet kerri. Po do nuk të nalë çka tani. Ani mo, ani do që s'janë të sigurt e që man, a i ki bo që dhatë luft të nalë të poshtë e bojnë. Po të man. E ka probleme me ne kështë në gjysë kfaqile, po veç shtu bojnë. A ne po Unë të ka nalë thonë kerri. njerë njoni, man, në qësi situate, me të mshu qaj për para te që është në të nalëze, mm Mhm. -hmm. mu rrotlu sa i me të mshu ty, ti e fajtor. Pse? Se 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 ke kine marrë ngat. distancën. Po, e ku, sa distanca më të qirë? 1 metër. Po një metër, po qa nëse jem Jo, konë një metër 5? vele pak është Jo, valla. be pak, o, një metër, fa një metre. Po letin e Jo, tjesë, një metër në autoban 200 euro. dhe tjesë të tjerë, man, ai qashtu të mluhat mu, a qa nëse e bon me qëllim? A ku, ku a kufini aty? E po, e tash ti. Se atë qeni në unë. Tash ti. E i thash tani. Po ta kanë dalë desh kimat. I thashë ne, a ma rrogën e 13 në unë një qifsha. Po tani mi unë për vete. E. He, E, që, për që ta kanë dalë deshkimet, man. Deshkem, deshke. deshtim. Kjo, jo, jo, deshke mi unë nisë për shqiptarit. Bile, bile, prototipin e parë, man. E ka pas Deshkem. Gjuli. Kush? Gjuli? Kur e pati për Bajram Benzemonin, a? Po. A, pe kupton pse, man. Pse? Që u desh. A Gjuli u kone. Po, dhe. Gjuli u kone që e ka bojë ledrit, a? Jo, se di, ku ledri. Ledri u kuna? Po, jo, jo. U pa qita i sikur ledri. A po du para E kamerës. moqme, po. Po, a jo me një Gjuli qenë, po ka jo me një- kuna? Po, de. Që kjo Gjuli që po shet tash pite. Po, shëro. Po, karrierë, man. Pej, Dulte pitja man. Nëse tash a po me gishta me Po, dorë është. me rëndësi me dorë. Me dorë, o, oh, man. Aja ku ka hallat e bojnë. Me nxirr rrumullakën e di man. Nuk të të sim telefoni këti nera që e konë. Brrr, brrr. Bosh, rob, ej, më duket e këtë thonë që një. Po të kom thonë be man, po ti ka njerëz po më gonë. Ej, që më ka thonë sy? S'po më gonë man. Hej, Thojsha. veç pak, Gjuli ku a konë që atëherë, amo, isha atëherë konë copë, man. O man, do në zemër edhe tash nuk është e keqe. Po qa që ja kom inati që më duket e keqe. Amo, man, se s'po di edhe po më thonë veç, budallica qi fort, man. Budallski. Vish pak, se jam mu mos të mos të Se ka në frajer që është i pasën ose është i rrezikshëm? a? Jo, single, mos ta Okej, kani. nice. Okej, mirë, më fal. Vesh vesh të gjushin zonat. E po që ata kishte thonë, ti ke të thonë për çata kanë dalë deshkemat për kerr, e unë e thash shqiptari e ka zbulu deshkemin edhe prototipin e parë e ka pas Gjuli. Mirë e ke. Desh. Kerr. Nëse për qëty me kejt, për qëty me që kanë dalë qëto, si tinza, të fotografusi, mas shumë një ma ka thyja i turki, që e bom Bajram Parajt, që ja marrë në gojë një femër. Of. I Bajramlar. Of. Që ajo Ama është, i rrumi krem. që ma që ai për mu është baba, për të gjitha, A që e thuj- dora. A, a thuj ka ardhë i ra aty poshtë Brian, man? Ke gjinojat në glak, ke në glak. Po, po, man, ajo, ajo, le që ka më në gojë, po ka donë e pjaf në fund. Ka rrok alkohol. Nuk unë asi, Qatë shumë Brian ka pas. asi Briani, halal. Ej, vish pak që mete, e, Okej. e, për, për çka bre? Se di ka u lidhë që kjo, po? Po të veti. E, ku kem të, të femnat edhe të, të siksi e sene. E, ta kum qu një herë më duket aty mu, edhe tani tim shumë bash, bam, e bam. Kështu X. Ti mu në ty. është një ma një, një Ti mu, unë e ty. Në më falë të kundër. është një influencer man e, e sportit, e gjimit, që është me Down syndrome. Qa? Po, më, Ti pëte ku, me, ku po du me dalë. A po, a jo. po, me ma, po, me, A? po. Dorën zemër, po. Kejtë më luna. A ti tash ti, se cilë që ma lu moralin aty, jo, s'pon, jo. E qka man? E qka? Qka thu ti nëse ndodh rasti, man, të sheti të e bo, të e bo punën e atë kthehet. Ti gau shu bro. Zero ti qikë Për mes me ndodhë që kjo, këthe pi fillimit të Dagestan. Atë së një po pi përmazit. S'ki qka i thua. Më fal, atë nana. Bore vazhdo po të thë. Ma fort, moj mund. Edhe tani man, që të, ta, ta ngul. Kariot ta ngul ty, e që atë zbutët. Bje edhe qumëre, qumëre që ashtu punë. Qumëre se më shkym që ke. Oh. Që fortë, man. Dorën zemër, po. Ku gati vetit, apo ku. Ama, a, a, a mund me marrë kjo man burr normal, apet i bjen asi burrë me pas asi doni me plëndë të madh. e zakonisht kam plëndë të madh. man. Ama unë jam shumë i sigurt man që nëse ki ki është ki është që merr ti realiteti man personi për personit. Po unë mendoj që shumë jam më të lumtur se na. Na menojna që hekin me ato barrierat e veta. Ama është perceptimi jona, na i shumë sene që ashtu, që ashtu hekin e sen. Edhe pse ka raste normal që hekin për për kupedione. Ama çka be man nëse ata kejt be janë 24/7 Radio Kokainat, 15. 24, 7, më falë. Buta. E Buta, ka po probleme apet. Ka për që të dhjo që të manë, që së të ki marrë kejta. Qeni pidhe mirë. Vish du të me qilë ka po. Muti edhe o krysët. Për që të e krytëm kejtë. Su ka ide e keqe. Zdo këtë aty ma, mul ka cul. Që tha buta? Buta probleme apet. Apet a? U therë, u gjujta. Oh, Ty bezdi. a po që sa i tut na pëshef. Që ta s'pëdu ngërë mut mo. Valloj man. Kisha thonë, kujdes. Se kush më tha, Korabi tha, ti je qesh marakli. As fuck që edhe e një, e din edhe që ka hongër, që ditë. Thash, fakt është, se tha, e shtin gishtin e din që ka hongër, thash, fakt është, e shtin gishtin, ama i marr erë, nuk e shtin gojë. A i kine farë stilit veçan që i merr erë? A e bon si ata me verë që e sillin gut? Po. Tani e këshyrin dritë kështu. Jo, ma, s'marr erë zakonisht. Hm? Nuk marr erë tash. Unë që si... Gishtin e që tha? Po, ja, po, ja, veç e këshyre Po ti po ti tha se shtin gojë, po i marr erë. Po i marr erë, qashtu. Po. Apo, kështu e po. A, po që tha po të më interesoj si, si, si line e ngrenje, kështu. Se thash nuk e shtin gojë se me hongër mund të hatë tjetër qysh mund. Ah, okay. Po çka më interesoi stili? Çto disha me dalë që kur ta mund të hatë tjetër qysh mund, jo qashtu. Qysh? Ah, ku. Edhe një sen e kam unë. Për fund që ta shtim. Po. A i ke vrej, pan, kohë të fundit që po thonë që ta influencer, sidomos këto me që përcjell ti shumë këtë JP-n, JP Kramer, Po. që i livdon kerët uh, Kinës shumë me, që thot qysh mu me prodhu kinez kerë kaq të lire se në vere. E këshyra një reportazh për pun, fuqin punëtore kineze, man. A pe di me man që ka 12 orë në ditë punojnë që ata. Po be man. 2 orë pauzë i kanë, a pe ti bjen 10 orë në ditë me punu. Mm -hmm. Për me pas 5 ditë pushim, duhesh me punu 5 vjet me një fa fabrikë. Për me pas 5 ditë pushim vjetora? 5 ditë pushim vjetor që të pagun, man. A është e sigurt që ashtu, a? Këta shi, po thonë, për qatë fabrikën që kanë thonë ata. S'po foli për këse smuq, smuq që të paguhet, atë nuk ekziston ajo atje, hiq. Tash me veç me krahasu me Evropë, që i ki këtu drejtat e punëtorëve, i ki këto ne ki ato ne i ki pushimet vjetore që të paguhen, tha shumë tha, ku di. Shumë është normale man që Kina të ofron një kerr shumë më të lirë se që mund të ofron Evropa. Po be man, po për çka do është që thojsha atë hiç absolut nuk ka logjik qaj krahasim. Okej, ti je mësu me blej kerrët gjerman non stop e evropiane ku pe di unë e dokon shtrejt edhe vesh kur del dikush whoop sa lirë. Po. Okej, po pse? Ti tash ti si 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 vet, si biznismen që je, dush me ditë çka punëtori, çka janë drejtat, pse kushton këtu aty, pse janë senet, përgjithësi, pse është pse pse nuk është Temuja ose e, Ali Expressi, pse s'janë të Francës ose të Gjermanisë, pse janë të Kinës? Ku guxon kjo? Ku guxon kjo me të Qëre, njeri. Jo po, edhe shumë e thjeshtë po është. E po, e po, pse, pse, pse po çuditet që pe Kinës po jemi edhe pikesht tani gjerman të evropian qëre ata kinez jav kalun. Po mos ja po, që be Po më natë pse po na luj shoshën, apo qysh. Ti pe dim pse është e lirë. Ti pe dim për çka është e lirë. Pse po ma lun shoshën me thon, ja se di pse gjerman ose italian ose nuk janë çka është lirë. Unë menoj man kur të fol tan ditën, harron edhe çka fol man. Fakt është këse. E unë shpesh, shpesh e, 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 e nxo që aty që, ku thonë, Okej, s'ka lidhje, në rregull është, as unë është në kohën vend tonë, s'kisha ditë me reagu Po që kjo që dije mu më shumë vjen i Se për shembull, tash se dje kemi marrë vesh Union Berlin, ekipi i futbollit, që e kanë shtinë trenerët tash. Femna e parë që është shef treneri një Treneri që del aty, femën është. që del aty te fusha? Po, shef treneri është, më thonë, treneri kryesor është femën. Union Berlin e ka marrë. Se, Kur bre? për një javë. A e kanë hek Urs Fischerin a? Po, jo, kon Urs Fischer, ai i Kölnit. Një i trash me syza. Po, jo, se di o kon i trash, me kapel që ti, një i trash i Kölnit, o kon ka dalë. Po, dhe me kapel, po, Urs Fischer. E, po çaj ka e kanë hekën andaj kanë shtiqit femën tash. Deri në fund të sezonës, po. Ha, nëse e bënë një pick-up si kësi prese konferencë tash më tho, edhe tash që hejterat të shkruan në internet, e, të qysh femën e sa më tho. Edhe u çuditën tash pi atij kundërshtimi që po vjen tash pi pi popullatës. Ku unë po them, unë e preqme me man. E preqme po. Edhe pse me ma lu një shoshën, që të thonë, ku, se ku Se kena prit jo, ka qysh. Mari me man. A një sen, man, që ma tesh ekstrem, që plasi kej, që kur kujna be nuk ja them, pse be po na bani për inati, se di a është ka CDF, ka ARD, ja, man, një femën që komenton futboll. O man, le që nuk ka as intonacion, as nuk din kur gjo, O, të gjumi, a man. din more sa shpesh janë gatron emrat futbollistëve. A din çfarë fakte të gabushme jep, çfarë sene të gabushme. Këtë bën rregull me kur të ka, nëse e bën për me punën e njëjtë si Belareti, thot njeri man. A din nuk kisha Andi pas kohë Lokaj. kur gjo. Po ti, katastrofë tu e bo, be, mos më lybe qëtu barazi kur je tu e bo një punë katastrofë. Edhe Nuk ka punë i Jartë natit, Moshën këtu. po pëlqen kohë të fundit ky. Kush? Jartë Moshën që ka bo formula tash e ka bo është e bo edhe futbollin ky. Angeli, Angel Bërbatovci. Edhe kjo është Po i më pëlqen. fort, po po. Edhe në është begi tu i shku kombe Andin Lokaj. Po man, i heci që ajo, po, internacional. Më pëlqen vëlla. Aha. E që kështë thonë po, që po duhet për qatë femën kommentatore. Kur kuna s'ja thënë. Kur kuna s'ja thënë, man, kete Veç- urrejn, a na e pagujna me taksa tona ja paguhet. Kur kuna s'ja thënë edhe a veç pi për i natë e kanë aton jo në Mi kemi mush- femën. Jo, man, qëre që, po, amo mi ka- mush ato normat. Po, amo ka më, ma më që ka më Se adekuat, man. shifat e mëdhaj, ata aty s'ka femna, man. E, amo që të po tash? Ama çto po tashtina, e që jam Qash? në Ti qifsha arop kuj Po jo, është e vetmja komentatori që e nali zonën, më më stani. Më shele gojën. Ani, pe kështu i futboll, Adin, mo ti mos ma tesh. Katastrofë. Nuk është veç që, nuk është be seksizëm, adin nuk është be që ah. Adin, Çka, e, e, hone e kena do- na mosh ka një për dasane veç. Eh. Hone do të Gjermant ka mungu të komentatimi gjithmonë e emocioni, që për shembull Andin Lokaj për shembull kur e ka dhënë Shaqiri gol ose Adin, ai shpërthimi emocional i mungon Gjermant. Po. Është Belareti që po thu ti të Götze kur e pa dhënën Në finale me finale, Argjentinën. e ka kallëzuar 2014. një farë emocioni, ama apet nuk krahasohet për shembull sikur me arab ose spanjoll ose me Gol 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 gol. ose italian kur lu Milani me Gol. Te Bajrami. Gol di Bajrami. Adin Gol! Gol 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 gol. Gol gol gol. Ja, nisi me kënu Gol gol gol. Na të këta gjerman këshyri me dal shumë, adin, edhe pse në gjerman me bo neutral, adin, pe jo mi po jo Po be po, man, nuk gëzobe, kaq emocione po. Të hebe karen është me Po. zanin, adin, kur kush nuk rrit nohet, man. Dhe E, e, ek ma qatë femës apo t'ja vqini me ropt, se na i teshën. Bash na i teshën a ver. Ku po du me dal është, që kjo, sidomos për qëtyme mediave kështu, kur që ditën për një reagimi kur vjen për popullatës, kur është hera e parë për një sen. Ta është hera e parë u bo trenere femën, man, o kone pritme që ka me ardhë që kë reagim. Mos ma luni tash mua se, e be, qysh po boni Ama veç pak, ama unë apet për shoh reagimin pak të gabu shumë kur nuk e din man, ndoshta të pështon më re. O man, na menojna ndryshe. Aha, aha, okay, Amo tash u baba jam 54, që është adhuruesi. Ko din be këto? Po, Po, kuzhinë janë. Ai edhe tre çika. Shkon te cateringi Tre bëja çikat bukën. veta mi pasna. Edhe nashta tre çikat njërin e ka Po, avokatë, njërin e asin një. Po, ashtu Ama apet thonë, jo veç çka din kjo. A Po, vjen? qa din femrat? Çka din fe. Qa din gratë? Se e ka në lukë, domethënë, e ka mrena atë. Edhe mos u çudit. Është sikur te sikur s'po di më ç'më thonën, sikur mi thonën plakit në në Kosovë mos e thoj magjupit magjup. Po, po. Po dhe? Po, magjup është. A din apet thot ai. Po ve po thuj ashkali ose po e magjup është, apet. Po. Sunja hek. Ai s'po don që s'po du më thonë që ta bën për me poshtërsue. E ka mrena ato man. Po, sunja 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 hek hek. do sene mo. Po, sikur ti po thotë do po vallari kanë dy tre çika veta thonë pingucin çika në qytet, po normal se që është poculla ka me femrat e sodit. Po çfarë tipa e A me bo m'ja ngus çikën atina e Jo, gosht? qiro. Po dhe e jo t'ja ba cuculla ka pak. A po tash jemi o cilla ka më me stil. Po, ki pesë çiko. Ki pesë që ka. Po, be pas ato tjera. Qa mirë e me ty tash. Po. A sa e zoja është? Diki tron është. A çfarë ndresh telefonin? He, qifsha. Mm, Po din ku po du me dal reagimi i tepërt i do njerëzve që po- ose reagi, ose ajo çudia e mediave që thonë, "Oh, se prit." E po që tash ti ma po kthejmë apet te interneti që tha më herët, që ta e ka të keqe man, që thashë unë shumë fort që lloj-lloj humori, atë Po. pe vren ku nonë sa hajgaregjibe njerëz kështu njerëz e, të randomt, shumë hajgare të forta kanë. Ama që e pjesa man që secili me guxu me Ka drejt me thonë fjalën e vet. Me dhon menim, edhe tani mas shumë ti mu mlujnë man kur shkojnë 2010 ja bojnë like qatë koment atë. Shia familje. Po, Nuk është në farë komenti që thu, "Ua, Keq din be, ke keq. mirë, atë kështu. Hiq. Sigur te ai short që atëre që na pa të dhes fort. Ti që pa të thonë për fëmijë, fëmija e gjermanëve, fëmija e shqiptarit. E çka pa të komentu njëri nuk ka fëmijët e shqiptarëve janë Alton. 2000 like ka ver. Bravo, you get it. A sen s'ka kuptu çka ke thonë aty. Një. Ti nuk i kisha fëmijën a ver. Ti prind i kisha që aty. Si Po, kisha, po kritika u kon te Po, prind. kritika u kon te prind, ama- Ai thot fëmijët i kanë Alton. Bravo. Amo qa ka rroka ti në. Po, dhe- Zba me Po që kjo dhe është, që tha man, që qa që javrok, e lëshon një koment që lexohet fort, ka të bëj diçka me patriotizëm, ka të bëj diçka me kom, ka të bëj diçka me vlera, a kejt, a sens ka kuptu që aty, sens ka kuptu. Qash po? Që shto pa ta bo njerën në. Atë at videon për që në kerrin në lerë në Tepurze, harxhon ma pak. Po, është zot. Top secret. Që të ne vizatohet që tashta? Top secret. Pse? Allah thuj. Jo, bravo të kofta, mo, po vrej që sent leshë, s'më ke marrë vesh, a kom thonë, sa, vesh nesti. Jo, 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 jo. Që të detajet, ma në me... Se kom bu që tash. Ah, okej, okej. A di që bona që tash, veç të vije që. Ah, okej, më falë. Jo, jo, që apo që veç shkrovle, po isha. E, që kështë të thonë tash? Po, që të isha, pa ta bu një video që kerrin lerë në Teporzë harxhon, a me lon shpejtësi nuk harxhon, është, e kom spjegu, man, nuk është, nuk është filozofia, ja, nuk, nuk është që unë e kom zbulu këtë sen. Po veç e citoj, dhe njoni, apet e komenton aty thot, e, jo, unë, unë në lerë e lo se pushon motori. 300 lajka. Bravo. Po. Dhe të pushon motori se pja futë po bash ti sen s'ki kuptu ma se veç me pushu nuk pushon që atëherë. Atë po nis nuk pushon, non stop djeg, nuk o pushim okay. Nëse po thonë tash logjika tina po pushoj ka motori. A tash se si hin drejt se për me në shpejtësi dhe me vazhdu tash. I bjen, ja ke fut gjum pak, e veç kuston çupa çupa pse ardhë. Ata tash çfarë kthjell, atë. A bi veç ashtu pra. Ç'kjo të problemi që ku marru me ta kallzu ty që thoshe me marr kerr hibrid. Po. Nëse nuk je i sigurt që mund mi non stop elektrik, para më man ti e çtash ti sa sa i shkruan ai thonë ai shkruan 50 deri në 70? Po, çashtu. Hajde periona 50. Po. I bo 50 km ma lokale aty mi kry punët e tua, edhe a vetë bjen puna pak autostradë tripa. Çuje çiva në. Ko ma vesh kur të çohet motor. E çolo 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 çolo. Çolo ka të mirë ato lime dhe një shisha. Qa jo man vallai. Tani e pa deklaru njëri që pa thonë po ama janë. Tani kam çik po nani noni janë shifre se, se bo po shut. Ja me ka i death or Qiqi. Ba ba. Qiqi. E, qështu man? Më pëlqej, më pëlqej krahasimi çto tash. Po. Se i erdhën fundit, na? I erdhën fundit. Ishte kënaqësi? Valloj po. A, në, në, nuk o punë, nuk o punë rrafshi, po. Me të po. vërtet. Veç më mirë sa dorë. Veç po më duket që ekstrem moti si na hun çto. A veç një javë që s'kem. Më veç një javë s'kem. A shumë moti mu doka. Çia robot. Çështu? Solo, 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 të tonë dia. Dole, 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 Piace. Piace. Çka po dojm na po thojm E çka s'dojna s'thojm Edhe me na sha ju dojm.